Përshëndetje të dashur miq. Sot do të vazhdojmë me modulin 5B të fletorës së punës, ku ashtu sikur se e përmendëm, do të nisim me rikujtimin dhe po e themi praktikën e ushtrimeve në lidhje me fjalitë kushtore, pra gramatikën e fjalive kushtore, conditionals. Atëherë pa humbur kohë, do të nisim me rikujtimin e zero conditional ose fjalisë kushtore 0. Use the phrases to make the sentences. Përdorni shprehjet për të bërë fjalitë. Është e rëndësishme të kujtojmë se pse e përdorim këtë kushtore, pra fjalin kushtore 0. Atëherë e përdorim fjalin kushtore 0 për të shprehur fakte të vërteta ose në fenomene natyrore. Dhe e formojmë nga if plus present simple, presje infinitive, që sërish do thot present simple ose koha e tashme, pra folje në kohën e tashme në të dyja pjesët të fjalisë. Atëherë kemi fjalin e parë që ka dhënë elementet you put sugar in tea, it tastes sweet. Pra duam të themi fjalin që nëse ti hedh sheqer në çaj, atëherë çaji do të shijojë i ëmbël. Pra ky është fakt. Dhe për këtë përdorim fjalin kushtore 0. Atëherë do të jetë if plus present simple. Do thotë që folja put do të jetë në kohën e tashme. Pra if you put sugar in tea, it tastes sweet. Pjesa tjetër e fjalisë do të jetë sërish në kohën e tashme, pra infinitive. Atëherë me që është it, do thotë që është veta e tretë numri njëjës. Pra, folja taste do të jetë në numri njëjës, veta e tretë numri njëjës, pra edhe një herë. It tastes sweet. Pra fjalia e plot, if you put sugar in tea, it tastes sweet. If you put sugar in tea, it tastes sweet. Water boil at 100 degrees Celsius, it evaporate. Atëherë, ajo që duam të shprehim është që nëse ne e valojmë ujin në 100 gradë Celsius, atëherë ai do të avullojë. Dhe ky është një fakt. Kështu që për këtë arsye përdorim fjalin kushtore 0. Atëherë, if water boils at 100 degrees Celsius, it evaporates. Pra do të shohim që jemi në vetën e tretë numër njëjës, if water boils, dhe folja do të marrë s. It evaporates, edhe në këtë rast merr s. Në qoftë se uji zjen deri në 100 gradë Celsius, atëherë ai avullon. Air be hot, it rise. Ajo që duam të shprehim është që nëse ajri nxehet ose ngrohet, ai ngrihet lart në formën e avullit. Pra ky është fakt, dhe për këtë përdorim fjalin kushtore 0. If air is hot, it rises. If air is hot, it rises. Nëse ajri është i nxehet ose nxehet, atëherë ai ngrihet lart. Water freeze, it turn into ice. Nëse uji ngrin, ai shndrohet në akull. Ky është fakt, dhe për këtë përdorim fjalin kushtore 0. If water freezes, it turns into ice. If water freezes, it turns into ice. Pra nëse uji ngrin, ai shndrohet në akull. You mix blue and red, you get purple. Nëse ju përzijeni ngjyrën blu dhe ngjyrën e kuqe, atëherë marrim ngjyrën vishnje. Kështu që do të themi fjalin if you mix blue and red, you get purple. Pse you get purple? Sepse get do të jetë në formën e saj në infinitive, pra sërish folje në kohën e tashme. Pra if you mix blue and red, you get purple. Kjo pra ishte fjalia kushtore 0. Fjalia kushtore e parë. Circle the correct answer, A or B. Rrethoni përgjigjen e saktë, A ose B. Atëherë bëjmë një përsëritje të fjalisë kushtore 1. E përdorim kur duam të shprehim një situatë të mundshme dhe rezultatin e mundshëm në të ardhmen, dhe formohet nga if plus present simple, presje, will plus infinitive. If you leave your bag here, they steal your wallet, they will steal your wallet. Nëse ti e lë çantën tënde këtu, ata do të vjedhin kuletën tënde. Atëherë tham që formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. Pra përgjigjja saktë është fjalia B. If you leave your bag here, they will steal your wallet. Nëse ju e lini çantën këtu, atëherë ata kanë për të vjedhur kuletën tuaj. If the police catch the robber, they will put him in prison, they would put him in prison. Tham që formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive.
Pra përgjigjja e saktë është përgjigjja A. If the police catch the robber, they will put him in prison. Nëse policia e kap hajdutin, ata do të çojnë atë në burg. If you work hard, they will give you a pay rise, apo they give you a pay rise. Normalisht na duhet will, pra përgjigjja e saktë është përgjigjja A. If you work hard, they will give you a pay rise. Nëse punon shumë, ata do të bëjnë një ngritje rroge ose një rritje rroge pagese. If they don't stop bullying him, I will tell the teacher, I told the teacher. Normally, we use will, so the correct answer is the first one, A. Pra, përdorim will, kështu që përgjigjja saktë është përgjigjja A. If they don't stop bullying him, I will tell the teacher. Nëse ata nuk ndalojnë së bullizuari atë, unë kam për të treguar mësueses. We will be on time if we would leave now, if we leave now. Atëherë përgjigjja saktë do të ishte përgjigjja B, sepse formohet, pra fjalia kushtore e parë formohet nga if plus present simple, presje will plus infinitive. Pra, e sakta është përgjigjja B. We will be on time if we leave now. Do të jemi në kohë nëse ne nisemi tani. If we don't report the burglary, the burglars won't get caught. The burglars don't get caught. Atëherë, përgjigjja saktë tham që do të ketë patjetër will. Pra, will not. Përgjigjja saktë është përgjigjja A. Nëse ne nuk I raportojmë hajdutët, atëherë hajdutët nuk kanë për të kapur. Kështu që do të përdorim edhe një herë përgjigjen e parë. If we don't report the burglary, the burglars won't get caught. Second conditional, fjalia kushtore e dytë. Complete the following exchanges with the correct form of the verbs in the brackets. Plotësoni fjalitë më poshtme me formën e duhur të folive në klapa. Karen, what you do if you find a wallet? Atëherë, para se të plotësojmë këtë fjali, na duhet të rikujtojmë pse e përdorim fjalin kushtore 2 dhe si e formojmë. Atëherë, fjalia kushtore 2 formohet nga if plus past simple, ose ndryshe koha e shkuar, presje would plus infinitive, dhe përdoret për të shprehur situatat pavërteta ose imagjinare, gjithashtu edhe për të dhënë këshilla. Kështu që, Karen, what would you do? Pse would? Sepse tham që formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive. Në këtë rast kemi nxjerr pjesën e dytë të fjalisë përpara. Pra, what would you do if you, atëherë folja find do të jetë në kohën e shkuar. If you found a wallet. Pra dhe njëherë, Karen, what would you do if you found a wallet? Karen, çfarë do të bëje ti nëse do të gjej një kulet? Atëherë je përgjigjen. Në qoftë se unë do të gjeja një kulet, unë do ta dërgoja në polici. Atëherë, if plus past simple, që do të thotë folja find do të jetë në kohën e shkuar. Pra found. If I found a wallet, I pra formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive. Pra këtu do të vendosim would. I would take it to the police. If I found a wallet, I would take it to the police. Nëse unë do të gjeja një kulet, do ta çoja tek rajoni I policisë pra. I really need to go on holiday, but I don't have enough money. Unë dua vërtet shkoj me pushime, por ama nuk kam parat mjaftueshme. If your parents, hapësir, give you the money, you, hapësir, be able to go on. Nëse prindrit do të jepnin parat, atëherë ti do të ishe në gjendje të shkojen me pushime. Pra si formohet nga if plus past simple, do të thotë që folja give do të jetë në kohën e shkuar. Pra nga give do të bëhet gave. If your parents gave you the money, you plus would plus infinitive. You would be able to go. Pra dhe njëherë, if your parents gave you the money, you would be able to go. Nëse prindrit do të jepnin ty parat, atëherë ti do të ishe në gjendje që të shkoj me pushime. What would you do if, hapësir, if you see someone breaking into your neighbor's house? Pra çfarë do të bëje ti nëse do të shihje dikë që hyn vjedhurazi në shtëpinë e komshiut? Atëherë, tham would plus infinitive. What would you do? If you, folja si do të jetë në kohën e shkuar. If you saw.
What would you do if you saw someone breaking into your neighbor's house? Çfarë do të bëje ti nëse do të shihet dikë që hyn vjedhurazi në shtëpinë e komshiut? Atëherë përgjigja, if I, kemi foljen si, someone breaking into my neighbor's house, I, hapësirë, call the police immediately. Nëse unë do të shiha dikë që hyn vjedhurazi në shtëpinë e komshiut, unë do telefonoja policin me njëherë. Atëherë si formohet dhe herë fjalia kushtore 2, duke vendosur pra nga if plus past simple, pra duke e shndruar foljen si në kohën e shkuar. If I saw someone breaking into my neighbor's house, presje would plus infinitive. I would call the police immediately. If I saw someone breaking into my neighbor's house, I would call the police immediately. I never have any money. Unë kur s'kam para. If you, hapësirë, be more careful with your spending, you, hapësirë, have more money. Atëre, kjo është për të dhënë këshill. Nëse ti do të ishe më i kujdesshëm me shpenzimet, ti do të kishe më shumë para. Atëre, folja be do të jetë në kohën e shkuar. Pra, be në kohën e shkuar bëhet was ose were. Me që këtu është veta e dytë numër 1-s, ne do të themi I was, you were. Pra, you were. If you were more careful with your spending, you plus would plus infinitive. You would have more money. If you were more careful with your spending, you would have more money. Nëse ti do të ishe më i kujdesshëm me shpenzimet, atëherë do të kishe më tepër para. Oh no, we're lost in the jungle. O jo, kemi humbur në xhungël. If we, hapësirë, build a campfire, our guide, hapësirë, see the smoke. Nëse ne do të ndërtonim një zjarr, atëherë udhërëfyesi jon do të na shihte ne ose do të shihte tymin. Pra në këtë rast, if plus past simple, pra folja build, do të kalojë në kohën e shkuar. If we built a campfire, our guide would plus infinitive, pra would see. Our guide would see the smoke. If we built a campfire, our guide would see the smoke. Why is he not doing well in school? Pse nuk po ecën mirë në shkollë, ai? Because he doesn't study a lot, sepse ai nuk studion shumë. If he, kemi folin study more, he hapësirë do well in school. Nëse ai do të studionte më tepër, ai do të shkonte shumë mirë në shkollë. Atëherë if plus past simple, pra që do të thotë folja study, do të kalojë në kohën e shkuar. Por, kujdes, study është folja e rregullt dhe merr prapashtesën e d. Por kemi thënë që kur folja mbaron me y dhe para y-s kemi bashkëtingëllore, atëherë kur kalon në kohën e shkuar dhe kur është folja e rregullt, y-ja bie dhe bëhet i, e, d. Pra, if he studied more, he plus would plus infinitive. He would do well in school. Nëse ai do të studionte më tepër, ai do t'ia dilte mban shumë mirë në shkollë. Atëherë vazhdojmë me ushtrimin tjetër i cili thotë circle the correct item. Rrethoni fjalën e duhur. He will go to prison if he steals or if he would steal a car. He will go to prison. Kur kemi bërë shpjegimin e fjalive kushtore, kemi thënë që nëse të dyja pjesët e fjalisë janë në kohën e tashme, pra present simple, ose present simple infinitive, jemi tek fjalia kushtore 0. Nëse kemi një pjesë të fjalisë në present simple dhe pjesa tjetër me will, tu kemi fjalin kushtore 1. Nëse kemi past simple gjysmën e parë dhe would plus infinitive gjysmën e dytë të fjalisë, kemi fjalin kushtore 2. Pra të gjitha këto shpjegime i kemi bërë në mësimet paraardhëse. Okej? Pra është shumë e thjeshtë. Fjalia kushtore 0 ka vetëm kohën e tashme, fjalia kushtore 1 kuptohet nga will, fjalia kushtore 2 kuptohet nga would. Pra, kur unë shoh will, e di që është fjalia kushtore 1. Pra, formohet nga if plus present simple presje will plus infinitive. Pra do të thotë që këtu ne do të kemi infinitive, pra steals. He will go to prison if he steals a car. Ai do të shkojë në burg nëse vjedh një makinë. I will volunteer at the shelter if I had the time. Apo I would volunteer at the shelter if I had the time.
Shohim që kemi had, pra është koha e shkuar. Dhe koha e shkuar përdoret tek fjalia kushtore d, e cila formohet nga if plus past simple presje would plus infinitive. Pra që do të thotë, këtu do të përdorim would. I would volunteer at the shelter if I had the time. Unë do të dilem vullnetar tek streha nëse do të kisha kohën e duhur, ose do të kisha mundësinë për kohën. If you don't call the police, the robbers won't get away apo will get away. Shohim që kemi fjalin kushtore një, sepse kemi present simple. Pra, if you don't call the police, the robbers will get away. Nëse ju nuk telefononi policin, hajdutët do të ratisen. If I am rich, apo if I were rich, I would help the poor. Nëse unë do të isha i pasur, do të ndihmoja të varfrit. Pra këtu kemi I would, pra është fjalia kushtore d. If I were rich, I would help the poor. Pse? Sepse tham që fjalia kushtore d formohet nga if plus past simple presje would plus infinitive. Called, apo I would call the police if I saw a burglar break into a house. Pra unë do të telefonoja policin nëse do të shiha një hajdut që hyn vjedhurazi në një shtëpi. Këtu kemi saw, pra është past simple, që e kuptojmë që është fjalia kushtore d. Pra, formohet nga if plus past simple presje would plus infinitive. Pra unë këtu do të përdor would call. I would call the police if I saw a burglar break into a house. I would call the police if I saw a burglar break into a house. Unë do të telefonoja policin nëse do të shija një hajdut që hyn vjedhurazi në shtëpi. If it will be, apo if it is an emergency, you call 999. Nëse është një emergjencë, një urgjencë, pra do të telefonosh 999. Atëherë ky është fakt dhe në këtë rast përdorim fjalin kushtore 0, pra që ka if plus present simple presje infinitive. Pra if it is an emergency, you call 999. Nëse është një urgjencë, telefono 999. If she was more careful with her things, she wouldn't lose them apo she won't lose them. If she was, do të thotë që është në past simple. Pra, kemi të bëjmë me fjalin kushtore 2. If plus past simple presje would plus infinitive. If she was more careful with her things, she wouldn't lose them. Nëse ajo do të ishte më e kujdesshme me gjërat e saj, ajo nuk kishte për t'i humbur ato. They will help, apo they would help deliver leaflets if they have time this weekend. Jemi në infinitive, pra që do të thotë nuk është fjalia kushtore 2, por fjalia kushtore 1, që formohet nga if plus present simple presje will plus infinitive. They will help deliver leaflets if they have time this weekend. Ata do të ndihmojnë duke shpërndar fletushkat nëse kanë kohë këtë fundjavë. Atëherë vazhdojmë dhe me ushtrimin e fundit për sot, i cili thotë: Grammar revision, choose the correct answer, zgjidhni përgjigjen e saktë. If it very cold, the river freezes. If it will get, if it gets, apo if it got very cold. Shohim, në radhë parë, ta kuptojmë fjalin, pra nëse bëhet shumë ftohtë, lumi do të ngrijë. Ky është fakt. Atëherë tham që për fakte, për gjërat vërteta përdorim fjalin kushtore 0. Dhe si ndërtohet fjalia kushtore 0? Nga if plus present simple presje infinitive. Pra që do të thotë të dyja pjesët e fjalisë janë në kohën e tashme. Kështu që përgjigjja saktë është B. If it gets very cold, the river freezes. Nëse bëhet shumë ftohtë, lumi ngrin. Atëherë në këtë fjali programi ka bërë një gabim sepse ka vendosur dy kryefjalë. Ju nuk duhet në këtë rast, pra jemi të interesuar vetëm për he. Pra, what do you do? What would you do? Apo what will you do if he doesn't call today? Çfarë do të bëje ti nëse ai nuk telefonon sot? What do you do? What would you do? Apo what will you do? Atëherë vëmre që pjesa e dytë e fjalisë është në present simple. Ky nuk është fakt, kjo është një situatë e mundshme. Dhe për këtë arsye përdorim fjalin kushtore 1, që formohet nga if plus present simple presje will plus infinitive. Pra në këtë rast do të përdorim përgjigjen që ka will në brendësi të saj, pra përgjigjja C. What will you do if he doesn't call today? Çfarë do të bësh ti nëse ai nuk telefonon sot? If the weather gets worse, we hapësirë sailing.
we wouldn't go, we won't go, apo we didn't go. Normalisht jemi tek fjalia kushtore numër 1 dhe do të përdorim përgjigjen B. Pra if plus present simple presje will plus infinitive. If the weather gets worse, we won't go sailing. Nëse moti përkeqësohet, ne nuk do të shkojmë për të lundruar. The police will stop you if you hapësir too fast. If you will drive, if you drove, if you drive. Atëherë do të kemi parasysh, kur kemi bërë shpjegimin e fjalive kushtore, kemi thënë që asnjëherë nuk qëndrojnë në të njëjtën fjali if the will apo if the would. Dakord? Kështu që përgjigja e parë eliminohet. Kujdes. Fjalia kushtore 1, që ka will në brendësi të saj, formohet nga if plus present simple presje will plus infinitive. Pra present simple do të thotë që folja do të jetë në kohën e tashme. Tek B-ja, folja është në kohën e shkuar, pra eliminohet. Dhe mbetet përgjigja C. The police will stop you if you drive too fast. Policia do t'ju ndalojë nëse ju i jepni makinës shumë shpejt. If we don't report apo will not report vandals, they will never stop. Tham që asnjëherë nuk kemi if the will në të njëjtën fjali. Përgjigja C eliminohet. If we don't report vandals, they will never stop. Nëse ne nuk do t'i raportojmë vandalët apo rrugaçët, ata kurrë nuk do ndalojnë. If the police caught him, catch him, apo will catch him, he will surely go to prison. Nëse policia do ta kap, ai me shumë siguri do të shkojë në burg. Kështu që shohim që kemi will, pra është fjalia kushtore 1. Do të thotë që folja do të jetë në kohën e tashme. Pra s'mund themi caught, sepse është në past simple, s'mund themi will catch, sepse tham që asnjëherë nuk qëndron if the will në të njëjtën fjali. Pra mbetet përgjigja B. If the police catch him, he will surely go to prison. Nëse policia do ta kap atë, ai me siguri do të shkojë në burg. What will you do? What do you do? What would you do if someone stole your mobile phone? Pra, çfarë do të bëje ti nëse dikush do të vidhte celularin tënd? Atëherë në këtë rast, vëmre që kemi foljen stole në kohën e shkuar, pra steal, koha e tashme, stole, koha e shkuar. Do të thotë që jemi tek fjalia kushtore numër 2, që formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive. Pra unë e kuptoj që fjalia përgjigja C është përgjigja e duhur. What would you do if someone stole your mobile phone? Çfarë do të bëje ti nëse dikush do të vidhte celularin tënd? If there were more police, if there is more police, if there was more police, there would be less crime. Atëherë, there would be, kemi would, pra do thotë është fjalia kushtore numër 2, që formohet nga if plus past simple, presje would plus infinitive. Në këtë rast, do të përdorim were. If there were more police, nëse do të kishte më shumë polici, do të kishte më pak krime. Might you steal money? Did you steal money? Apo would you steal money if you had a good opportunity? Pra, a do të vidhje ti para nëse do të kishe një mundësi të mirë? Dhe në këtë rast, shohim që if you had, shohim që jemi në fjalin kushtore 2, sepse formohet nga if plus past simple presje would plus infinitive. Pra, do të shohim që kemi cën përgjigjen e saktë. Would you steal money if you had a good opportunity? A do të vidhje para nëse do të kishe një mundësi të mirë? If you will speak to him, if you spoke to him, if you speak to him, he will understand. Kemi will, fjalia kushtore numër 1. Pra, si formohet nga if plus present simple. Pra përgjigja saktë është C-ja. If you speak to him, he will understand. Nëse ti flet me të, ai do të kuptojë ty. Pra tham, if the will, kur nuk qëndron në të njëjtën fjali, apo if the would. The police think the thieves will be hiding in the woods, would be hiding in the woods, or might be hiding in the woods. Okej, policia mendon që hajdutët mund të jenë duke u fshehur në pyje. Kështu që këtu shprehin një mundësi. Pra, mund përdorim might. Okay? The police think the thieves might be hiding in the woods. Përdorim might, pra mund, ku shprehin mundësi, pra 50 me 50, që mund edhe të jenë duke u fshehur aty në pyll. Dakor? Por nuk është e sigurt.
Who knows? Kush e di? They would come, they might come, apo they will come. Kush e di? Ata mund edhe të vinë. Pra, për mundësi 50/50 mund përdorim përgjigjen B. Pra, they might come. Who knows? They might come. Kush e di? Ndoshta dhe vinë. Okay? Pra, këto ishin ushtrimet e modulit 5B të fletores së punës të metodës Spark 3. Nëse jeni duke e parë për herë të parë këtë video, atëherë besoj që nuk mund ta kuptoni tërësisht funksionimin e këtyre fjalive kushtore nëse nuk do të shihnit mësimet paraardhëse, pra ku ne kemi shpjeguar në detaje se si formohet secila fjali kushtore. Pra do të ishte mirë që gjërat merren me radhë dhe të mos merret një mësim i veçuar pasi nuk do të ketë rezultat. Okej? Në rregull, ju falenderoj për vëmendjen dhe dëgjohemi në mësimin që vijon më pas.